Akademia Suedeze shpalli shkrimtaren franceze Annie Ernaux si fituese të çmimit Nobel në letërsi për vitin 2022. Annie Ernaux manifestly believes in the liberating force of writing. Shkrimtarja u vlerësua për guximin dhe mbretësinë klinike me të cilat zbulon rrënjët, largimet dhe kufizimet kolektive të kujtesës personale. Ernaux ka lindur më 1 shtator të 1940-s në Yvetot. Pasioni për të shkruarin ka lindur që në fëmijëri, ndaj zgjedhja e saj ka qenë përherë letërsia, për të cilën përfundoi dhe studimet. Vepra e saj letrare, kryesisht autobiografike, mban lidhje të ngushta me sociologjinë. Autoria franceze shqyrton në veprën e saj jetën e karakterizuar nga një pabarazi e fort në lidhje me gjininë e luftën e klasave. Ajo e filloi karrierën e saj letrare më 1974 me Les Armorire Vide, një roman autobiografik. Në vitin 1984 ajo fitoi çmimin Renaudot për një tjetër vepër autobiografike, La Place, një rrëfim që përqendrohet në marrëdhëniet me teatrin dhe përvojat e saj duke u rritur në një qytet të vogël të Francës, si dhe procesin e mëvonshëm të lëvizjes në moshë madhore e larg vendit të origjinës së prindërve të saj. Autoria ka shkruar 23 libra, si dhe ka fituar 14 çmime të ndryshme letrare anëmban botës. Arlinda Dudaj, botuese e shkrimtares në Shqip, në një intervistë për Syri Televizion, tregoi të veçantën e stilit të saj. Fituesja e çmimit Nobel këtë vit është Annie Ernaux, është një autore që shpia botuese Dudaj e ka sjellë për lexuesin shqiptar në Shqip. Fillt pasi autoria mori çmimin Nobel, pati një intervistë me një gazetare franceze, të cilës i përshkroi momentin kur dëgjoi për herë të parë se ajo e kishte fituar këtë çmim kaq të rëndësishëm të letërsis. Po, për ata që nuk e njohin Arlinda, këtë autore, që nuk është e re në moshë, është një autore që ka një veprimtari të jashtëzakonshme artistike në Francë dhe është një autori që i ka dhënë shumë letrave atje, duaj që të bëjmë një vrap të shpejt në jetën e saj. Annie Ernaux, në fakt, jeta e saj janë librat, sepse ajo kur nuk e ka fshehur, jo, madje e ka thënë që pjesa më e madhe librave të saj janë autobiografik, do me thënë me notat theksuara autobiografike, madje mund themi që disa prej tyre janë edhe kokë e këmba autobiografik, sepse ajo ka zgjedhur që përmes kujtimeve jetës së saj, të kaluar tashmë 82 vjeç, Annie Ernaux të tregoj jo thjesht një epokë, por të tërfej të gjitha përjetimet e një njeriu dhe sidomos të një gruaje. Në fakt, nga njëri libër tek tjetri, Annie Ernaux ndryshon shumë, edhe të duket ndonjëherë sa ti lexon emrin dhe të thuash vërtet është kjo, është po Annie Ernaux, sepse Annie Ernaux kalon që nga temat tema njerëzore janë në fakt, po themi dashuria, kompleksi, turpi, deri në tema si pasioni, seksi, aborti, do me thënë, të gjithë librat e saj së bashku formoj një si mozaik të asaj që quhet jetë, memorie, edhe motivimi që u bë në momentin që ajo mori Nobelin, ishte shumë do me thënë, une e ndjej që po, në momentin që ti lexon librat e Annie Ernaux, përjeton atë gjë. Dhe në fakt, në momentin që Annie Ernaux e morën gazetarja, që siç po thua, ajo tha që në këtë moment u kam një përgjegjësi. Përgjegjësi, ajo ka shkruar tashmë, e ka bërë punën e saj, por që të fitosh Nobelin, ke përgjegjësi për të vazhduar, për të kaluar, po themi, atë që ti ke shkruar, për të shkruar akoma, edhe për të bërë, le themi, punën e promovimit, të promovimit të asaj që ti ke shkruar që do të vazhdoj më tej. Por, naturisht, përgjegjësia lind pas çmimeve të mëdha, pas famës, pas çdo gjëje, dhe mua më pëlqeu shumë ai moment, ishte një moment shumë i bukur që tregon shumë për karakter. Në fakt, ajo është tani në një moshë dhe në një moment të sakt të jetës së vet, ku realisht, si ku ndërthosht edhe një tjetër nobeliste, që është prap grua, e cila është Alice Munro, të cilën ne kemi botuar, edhe Alice Munro këtë thoshte që sot jam 80 vjeç, për fal Zotit, do me thënë unë mund të, mosha ma lejon që të shkruaj për çfarë të dua, pa pasur asnjë kompleks. Dhe në fakt, me sa duket kjo ka fituar dhe fiton në letërsinë e sotme. Sinqeriteti, mënyra e drejtë për drejtë, por natyrisht cilësia, sepse të fitosh një Nobel, do thotë që cilësia të jetë e padiskutueshme, pra, le themi,
themi, ato shtyllat, patjetër, shtyllat kryesore të jetë cilësia, të jetë cilësia dhe pastaj të kesh atë shkëlqimin, atë dritën, atë talentin e veçantë, të cilën nuk e ka kushdo, por e kanë disa njerëz që kanë lindur me këtë. Dani Arno e ka. Shtëpia botuese Dudaja ka sjellë Nobelistën në Shqip, ishte viti 2020 kur keni botuar për të parë Pasionin e thjesht, një libër që vënë në qendër jetën dashurore të një çifti që kalojnë peripeci, do ta quaja kështu, po që përfshihen nga një pasion i rrallshëm, nga flakët e pasionit, nga një pasion i zjarrt, vëre nga leximi i kujdesshëm i atij libri që Ani Arno në një farë forme rrëfen në një mënyrë pa kushte, ajo është drejt për drejt në rrëfim. Gjithashtu nuk ka turp të tregoj të vërtetën. Disa nga cilësitë e saj që ju i përmendët më parë, mbaj mend aso kohën e kemi pasur dhe një bisedë në syri televizion ku ka qenë një nga rekomandimet për lexuesit. E keni ndier ju që atëherë që ajo do ishte fituese Nobelit një ditë, ka qenë nuhatja juaj kjo? Shikoj Glau, tani të them që unë e dia, unë e bëja, ajo që them që mendoj për veten time në këtë rast, është që kanë kaluar kaq vite, në fillim kam lindur si lexuese, pastaj jam bërë botuese, ka pasur momente në karrierën time në të cilën më shumë kam vepruar dhe në po themi në përzgjedhje apo në vendosje, kam vepruar më shumë si lexuese sesa si botuese. Këtë e them, domethënë në rast se po themi një vepër të cilën unë nuk kam menduar që do shitet, se një botues ka interes të shitet vepra, por kam menduar që ky libër duhet. Dhe çfarë kam menduar unë për Ani Arno ka qenë kjo, që kjo shkrimtare duhet botuar. Librat e saj duhet të jenë. Pastaj, të them të vërtetën, ne kemi botuar 3 libra tashmë, domethënë madje i pari është në 2019-ën, kam përshtypjen, dhe pastaj kanë ardhur dy të tjerët, Kujtime vajze dhe Vendi i babait. Janë botuar për inerci sepse unë mendoj që duhet botohen. Domethënë kjo ka ndodhur. Pra, diçka kam ndier. Po, është e vërtet. Dhe këtë mbase këtë mundësi këtë ma jep edhe kariera e gjatë, po dhe të lexuarit, do të thonë, unë mendoj që një lexues, të nuk e kam vetëm unë këtë aftësi, po e kanë çdo lexues i mirë, po themi, që ka eksploruar, ka lexuar shumë autor që di të bëj dallimin, që arrit të ndjej pikërisht atë shkëlqimin. Dhe nuk e di, po tek Ani Arno kam gjetur shpeshherë edhe veten, është një autore që më përfaqëson si grua, por jo vetëm. Është një autore që më ka dhënë një diapazon, një vështrim të asaj çka ka ndodhur, po dhe që po ndodh. Në fakt ajo ka një libër që ne s'e kemi botuar, për shkakun që quhet Ngjarja, Eventi, domethënë Eventment është në frëngjisht, ku flet për një abort që ka kryer në shtëpi për shkak se nuk lejohej aborti, flet për veten e vet, domethënë çka të sjell tani në vëmendje gjëra të tjera që janë duke ndodhur edhe që po themi i përshtaten shumë aktualitetit. Tek Vendi i babait ajo flet për historinë e familjes së saj, të cilën her pas here të duket thua, po si ka mundësi, si nuk ka asnjë kompleks të thotë që un vi nga një familje gati banale, vjen nga shtresat më të ulta. Domethënë, ndërkohë që secili përpiqet që të nxjerrë në vetë më të mirë shkëlqimin në kohën e sotme, në kohën e Instagramit, në kohën e sepse njeriu zakonisht kur lexon një libër e projekton dhe pak a shumë shikon edhe të tashme, dhe kjo është gjë e bukur, të folurit pa komplekse është një lloj si të dalësh në Instagram pa filtra, po themi. Po e banalizoj paksa. Por kjo lloj letërsie ta jep këtë lloj ndjesie. Domethën ti e ndjen që ajo nuk bën kompromis me asnjë gjë, për shkak se do t'i thotë gjërat ashtu siç ajo i mendon, edhe me guxim të paparë. Në fakt është një autore shumë shumë e guximshme për këtë arsye. Pak ditë para se të merrte autorja çmimin Nobel, keni prezantuar Vendi i babait në rrjetet sociale, në një farë forme si një lloj ndjeshmërie që mbas ajo do të ishte autorja që do e fitonte Nobelin. Ju e thatë pak më parë që Arno nuk ka konvencione, nuk ka kushte në të rrëfyer, arrin të rrëfej gjithçka. Po si vjen në këtë libër marrëdhënia saj me tatin? Shiko, ajo është marrëdhënie që në fund të ditës edhe shumë autorë në fakt kanë filluar të shkruajnë libra, sepse Edisi është përballja me të shkuarën tënde, që në përgjithësi sepse zakonisht prindrit në vetvete përbëjnë edhe ata një mister për çdo njeri. Prindrit asnjëherë nuk mendojmë se i njohim, por nuk është se i njohim deri në fund. Edhe në fakt kjo flet për këtë babain i cili përpiqej në të veten e vet të bënte një biznes, vjen nga një familje shumë e varfër, dhe ashtu avash edhe me ato defekte, mizerabilitetin shpeshherë edhe të shtresës
nga e cila vinte, natyrisht Ani Erno doli nga kjo familje dhe u bë më mirë se ata dhe ka aty brenda shumë dashuri, her pas here ka dhe kritik. Dhe kjo është ajo gjëja që të bëm përshtypje. Edhe natyrisht është sjellja një epoke, sepse në momentin që ajo flet për këtë familje e vendos edhe në momentin e ndryshimeve të mëdha, të pas luftës, etj, etj. Do të thënë, dua të them që kjo është të shikosh në kujtimet e tua edhe të sjellësh edhe për arsye të ato përsërit janë të mbeten aktuale. Kjo është gjithë bukuria e veprës së saj. E natyrisht, si në gjitha veprat e saj edhe të kujtime vajza, kemi nota të gjenshme absolutisht biografia. Ajo në një farë mënyrë rindërton gjithë historinë e saj, është një vajzë 18 vjeçare që rrëfen gjithçka që ka kaluar në jetë. Rrëfen rritjen. Ajo rritja, ai momenti të cilën në secili ka përjetuar, ka pasur trauma të mbyllura, ajo tregon qoftë pjesën e dhunës seksuale që ty nuk të duket, ose më saktë sot e di që është dhunë seksuale. Rritja, përballja me njerëzit, me të ndryshmit, domethënë gjithë kjo gjë e thon pa doreza, por natyrisht libri është shkruar vonë dhe ajo përpiqet që të përpiqet të vihet në atë moshë që është, përpiqet të vihet në memorien e asaj vajzës së vogël që ka ikur nga shtëpia, ka dalë nga shtëpia në botën e madhe për herë të parë, edhe të gjitha këto gjërat që i ndodhin, të cilat shpeshherë nuk di t'i shpjegoj sepse prindrit s'ja kanë treguar, do të thënë ka të gjitha këto përplasjet në letërsinë e saj, dhe për këtë arsye ajo her pas here është kritike. Pra i thot gjërat edhe bën dhe me faj, se kjo është, domethënë është, dhe natyrisht bën dhe një pastrim të vetes së vet dhe edhe një lloj qetësimi, një lloj qetësie shpirtërore që ti e merr edhe më shumë mirë nga librat e saj. Për të rikthyer edhe një herë intervistës që cekëm në fillim, gazetarja në fakt e pyet për lexuesit e rinj dhe ajo jep dy këshilla për ta. Së pari duhet të lexojnë shumë, që të shkruajnë mirë, dhe së dyti nuk duhet të përpiqen të shkruajnë shumë mirë, por të shkruajnë me ndershmëri ato që ato ndjejnë. Sa herë rekomandoni ju Erno për lexuesit e rinj? Edhe pyetja tjetër që më lind natyrshëm nga ajo bisedë telefonike që kam dëgjuar është, ajo përmend aty vitet që të lexohet nga gjithë grup moshat, edhe nga po them të rinjt, lexuesit e rinj, po dhe nga ata që kanë një lloj kultivimi dhe njohje të mirë të letërsisë. Po ju sa e rekomandoni vitet? Shiko, e rekomandoja sa do të vijë së shpejti në Shqip, sepse e kishim të fundin në radh. Ai është libri që i përmbledh ka dhe ka, prandaj thotë që mund ta lexoj kushdo. Çdo libër mund ta lexoj kushdo në fakt. Por librat janë të ndryshëm njëri nga tjetri. Le themi që ai është një libër pak më iluminues, edhe është një libër më përgjithësues, ka shumë histori brenda. Kurse në librat e tjera ajo është përpjekur të ndaj gjërat, pra të flas për një gjë që në dukje është e vogël edhe e parëndësishme, por ta elaboroj brenda vetes, domethënë ndoshta e kanë edhe qëllimi i krimtarisë së saj është që ti bëj në këtë mënyrë. Por tek vitet viti është një libër, le themi, më gjithëpërfshirës. Këtë do thoja. Por shumë sepse nëse një pasion i thjeshtë aty është historia e një gruaje që çmendet për një burr, edhe që tregon se si jo vetëm një ikën truri, po truri vjet në funksion të këtij pasioni që në fakt në thelb nuk dihet sa i vërtetë është. Do të thënë i vërtetë është ai, por luan shumë bukur me këtë çmendurinë, me zjarrin, edhe do të përqendrohet pak a shumë atë, po themi mund ta lexoni më shumë femrat, po jo me do e mos natyrisht. Atë mund ta lexoj kushdo. Por tek vitet për këtë arsye ajo e sugjeroi këtë gjë. Për shembull, un po lexoja një tjetër intervistë që ishte në Mosgaboj, kryetari i jurisë Nobelit, dhe ai sugjeronte vendin e babait. Prandaj them sepse librat janë shumë personal. Varet pse të ka pëlqyer sepse ka lidhje me ty më shumë se sa me shkrimtarin. Domethënë, ti ke gjetur aty një histori që të intereson ty. Un kështu e mendoj, domethënë edhe librat janë shumë personal, sepse shpeshherë un diskutoj me njerëz që lexojnë edhe që pak a shumë ndaj ato mendimet e mia, dhe ka njerëz që edhe në autor caktuar i pëlqen një titull, do të them ç'nai pëlqen ky, se mua m'pëlqen ky tjetri. Më ka të bëj shumë me çfarë ti do realisht, jo me atë çfarë autori ka për zemër, se edhe autorët e kanë shumë vështirë ta thonë cili është libri i tyre zemrës. Erlinda, sa po thej që së shpejti do të vi
vitet dhe do i njoj dritën e botimit dhe lexuesit jam e sigur që me zi po e presin, sidomos që tani Erno është bërë kryefjala e të gjithë diskutimeve, sidomos për letërsin. Po na zbulon diçka më tepër për subjektin, për gjithë ata lexues që me zi po e presin? Nuk dua zbuloj shumë për subjektin, por natyrisht është jeta e përsëri nga jeta e saj, edhe është gjithë pjesa që nga fillimi, po themi që në adoleshencë deri, prandaj them është gjithë përfshirë, se nëse tek kujtime vajze, ajo duket sikur përqendrohet tek thjesht kujtimet e saj, vitet është një libër më gjithë përfshirës. Edhe unë e shpresoj që ta kemi për panajir, po nuk jam shumë e sigurt, nuk mund ta them me 100%, por do bëjmë çmos që ta kemi në panajir, në mënyrë që për ata që duan ta marrin, ta kenë në dorë dhe shpresojmë që do ta bëjmë një shërbim ndaj lexuesit. Ndërkohë, një nga planet e tjera është edhe ngjarja, ajo që po thoja pak më parë, i cili është edhe ai një libër si i vogël, një libër shumë i fuqishëm, është i fortë, është aq i fortë sa realisht të lë gjatë të rish të mendosh. Thuash që si ka mundësi një histori që ka ndodhur kaq shumë vite përpara të ri ngjallet sot me, po ti referohemi dhe historisë në Amerikë për lidhur me abortin edhe me faktin që duan ta ndalojnë atë në një mënyrë që gratë kanë luftuar gjithë jetën e tyre. Dhe befas kthehen temar. Dhe kjo është një arsye e rëndësishme për cilën natyrisht librat e saj marrin një vlerë të veçantë. Falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit.